Dashi, mundohuni të nxjerrni më të mirën e vetes gjatë kësaj jave sepse keni vërtet vlera të çmuara. Për ju të dashuruarit, klima jore do të jetë dyzuar por stimuluese. Mund të ketë edhe ditë me debate të vogla, por që me optimizëm dhe dëshirë të mirë do kalojnë. Ju beqarë do keni sukses të padiskutueshëm dhe i gjithë bota do të ndryshoj brenda disa orësh. Zemra do ju ndihet më mirë se asnjëherë më parë. Me financat gjëra do ecin mirë nëse tregoni të logjikshëm dhe i menaxhoni si duhet ato para që keni në përduar. Gjendja shëndetësore nuk do të jetë shkëlqyer, por për fat nuk do të keni probleme serioze. Dhimbjet e kokës apo të barkut do largohen shpejt. Në punë duhet të jeni shumë të kujdesshëm sepse do të provokoheni gjatë gjithë kohës nga disa kolegë. Demi, këtë javë do ju shkoni gjërave deri në fund dhe nuk do influencojni nga askush. Ju të dashuruarit do merrni vesh më së miri me partnerin tuaj. Do jeni më të ëmbël dhe më shprehës, kështu që gjithçka do të jetë më e bukur se më parë. Ju beqarët do ndiheni aq mirë ashtu si jeni, saqë do keni frikë të hidhni hapa për faktin se mos humbisni lirinë dhe pavarësinë. Sektori i financave do të jetë i qëndrueshëm dhe as pak problematik. Përfitoni nga situata për të shlyer disa borxhe të hershme. Shëndeti në disa momente do lërë për të dëshiruar. Mund të keni edhe shqetësime nga zemra të cilat nuk duhen neglizhuar për asnjë lloj arsye. Në punë do përballeni me vështirësi, por Jupiteri do t'ju ndihmojë të kaloni lehtësisht gjithçka. Binjakët, këtë javë ambienti në jetën tuaj pritet të jetë shumë më i qetë se më parë. Do e keni më të lehtë komunikimin me partnerin dhe nuk do lindin debate me të. Nëse jeni beqar, do bëni mirë të tregoni të sinqert me personat që do takoni, pasi me gënjeshtra nuk mund të shkohet askund. Të ardhurat do përmirësohen te mase edhe fal menaxhimit të mirë që keni bërë së fundmi, por edhe për shkak të ndihmës së të afërmve. Shëndeti nuk do të jetë i shkëlqyer, por as problematik. Mund të keni vetëm shqetësime të vogla. Për punën do jetë një javë plot shkëlqim. Do arrini gjithçka që keni programuar. Gaforrja. Po nuk u tregua të matur dhe të logjikshëm, gjërat mund të marrin tatë pjetën këtë javë. Nëse jeni në një lidhje, duhet të tregojeni më të përgjegjshëm dhe në asnjë mënyrë nuk duhet të hidhni hapa të nxituara. Kujdes edhe nga disa provokime të partnerit. Ju beqarët do keni një periudhë të mbushur me njohje të reja, por ata nuk do të preferojnë ende të hidhin hapa. Buxhetin mbajeni gjatë gjithë kohës në kontroll, pasi shumë shpejt do keni nevojë etike për para. Për shëndetin do kujdeseni mjaft dhe gjendja do vazhdoj të mbetet e stabilizuar. Në punë nuk do jeni shumë energjik ditët e para të javës, por pas të njëjtës shumë gjëra do ndryshojnë. Mos u dorëzoni lehtësisht. Luani, javë zakonshme dhe pa probleme serioze. Ju të dashuruarit nuk duhet të bëni asgjë që nuk e pëlqen partnerit tuaj sepse mund të keni probleme serioze me të. Merreni çdo gjë shtruar dhe mendoni për të dy palët. Ju beqarët nuk do mendoni shumë për jetën sentimentale sepse do të jeni të zënë me punë dhe angazhime të tjera. Buxheti nuk do të jetë as pak i keq nëse shpenzoni me kursim dhe maturi. Po u tregua të pamatur, situata do marr tatë pjetën. Shëndeti duhet pasur më në kujdes asnjëherë më parë. Do keni dhimbje barku, probleme me stomakun dhe me zorrët. Në punë do jeni të duruar dhe këmbgulës. Mund të lodheni paksa, por në fund do arrini atje ku e keni planifikuar. Virgjëresha, po u treguat të logjikshëm dhe po nuk u nxituat për asgjë, çdo gjë ka për t'ju ecur mirë këtë javë. Nëse nuk doni të keni debate dhe probleme në jetën tuaj në çift, duhet t'i dëgjoni me kujdes këshillat dhe sugjerimet e partnerit. Mos bëni gjëra që ati nuk i pëlqejnë vetëm sepse do të mërziteni të dy palët. Ju beqarët më mirë të prisni edhe disa kohë në vend që të hidhni hapa pa qenë të bindur. Në planin financiar mos kryeni shpenzime të shumta sepse do t'ju nevojiten para për ditët në vijim. Shëndeti do jetë goxha më i mirë se më parë. Edhe nëse keni pasur shqetësime nga mesi shpinë apo barku, do të jeni më të qetë. Në punë do jeni guximtar, këmbgulës dhe sfidues. Arritjet do jenë edhe më të mëdha nga sa mendonit. Peshorja. Gjatë kësaj jave do keni edhe ditë të trishtuara. Nëse keni një lidhje partneri, në një pjesë të mirë të kohës do të jeti zënë me angazhime dhe nuk do të ketë kohën e dëshiruar për ta kaluar me ju. Shpesh do mbeteni vetëm dhe do e vuani këtë gjë. Ju beqarët do ndesheni me persona që dikur i keni pasur partner dhe kjo do t'ju lëndojë, do t'ju heqë dëshirën për të kërkuar persona të rinj. Në planin financiar çdo gjë do t'ju shkojë më së miri nëse tregoni vigjilent dhe të kujdesshëm. Në të kundër duhet të përgatiteni për probleme. Shëndeti nuk ka për të qenë shumë i mirë, sidomos pas të mërkurës. Në punë mos u tregoni gjak nxehtë sepse do e humbisni tërësisht fillin dhe do gaboni.
Akrepi, mendoni mirë këtë javë dhe mos bëni gjëra të pamenduara me kujdes. Kreativiteti do t'ju ndihmojë të arrini më lart. Ju të dashuruari do jeni të stresuar shumicën e kohës dhe shumë gjëra kanë për t'ju ecur keq. Do i bërtisni në shumë momente ati që keni në krah dhe nuk do mbani përgjegjësi as për ndonjë zgjidhje të gabuar që do bëni. Ju beqare do jeni të palogjikshëm dhe do i merrni gjërat ashtu si t'ju vijnë. Sektori financave do ketë ndryshime pozitive fale dhe mbështetjes së pakushtëzuar të familjarëve. Shëndeti mund të ketë shqetësime të vogla ditët e para, por pas të martës gjendja do të jetë shumë më e stabilizuar. Në punë do i kaloni një nga një të gjitha vështirësitë dhe do jeni më të motivuar për të ecur përpara. Shigjetari, këtë javë të doni të bëni gjërat sa më mirë dhe pa u nxituar. Nuk do t'ju mungoj kreativiteti dhe as këmbgulja. Ju të dashuruarit, edhe pse mund të keni angazhime pa fund, do gjeni hapësira të lira për të kaluar kohë me partnerin. Bashkëpunimi do forcohet dhe ndjenjat do shprehen më shumë se më parë. Ju beqarët nuk duhet të prisni që dashuria t'ju bjerë nga qielli, por duhet të shfrytëzoni çdo rast që do t'ju jepet për njohje të reja. Në planin financiar ka rrezik t'ju dalin vështirësi dhe probleme të njëpasueshme. Nuk do arrini dot t'i kryeni as shpenzimet e planifikuara. Imuniteti nuk do të jetë në gjendjen më të mirë gjatë kësaj jave dhe shpesh do ndjeni pa fuqi dhe do keni dhimbje trupi. Në punë do i kaloni një nga një të gjitha vështirësitë dhe deri ditën e premte do arrini atje ku keni dashur. Britsjapi, shumë do t'ju kenë zili këtë javë për mënyrën se si do t'ju rrjedhin gjërat. Nëse keni një lidhje, partneri do të jetë shumë kokfort, por ju do mundoheni t'ja mbushni mendjen për diçka dhe do ja arrini qëllimin. Dashuria do të jetë në ditët më të mira. Për ju beqarët, nga ana tjetër do ndodhë një takim e rëndësishëm. Do përjetoni kënaqësi që as nuk ja kishte marrë mendja. Ka ardhur koha ta merrni më seriozisht sektorin e financave. Me pak mbështetje edhe nga planetët do ja dilni me sukses ta përmirësoni buxhetin. Në planin shëndetësor nuk keni çfarë të kërkoni më tepër. Do ndjeni mirë dhe do jeni në formë të shkëlqyer. Në punë edhe pse do merrni një vendim të nxituar do arrini atje ku doni. Ujori, gjatë kësaj jave mundohuni të mos humbisni kontrollin dhe t'i vendosni vetes disa qëllime. Ju të dashuruarit do ndërmerrni iniciativa dhe do i bëni ditët më të bukura. Emocionet do jenë më të forta dhe të ndryshme ditë pas dite. Ju beqarët nuk do i realizoni dot takimet që keni ndërruar, por nuk do kaloni një periudhë të keqe. Duke dalë me miqtë dhe të afërmit do argëtoheni pafund. Në planin financiar nuk do keni asnjë lloj problemi, kështu që mund të shpenzoni qetë edhe për gjërat që do duhen. Për shëndetin do përkujdeseni më tepër nga zakonisht, prandaj as në këtë plan nuk do të keni shqetësime. Në punë që ditët e para planet do t'ju realizohen si i kishit menduar, kështu që euforia do t'ju pushtojë. Peshqit, këtë javë do keni nevojë të merrni frymëlirisht dhe mund të vendosni t'ia mbathni diku. Ju të dashuruari do bëni gjithçka që keni në dorë që të krijoni një klimë sa më romantike dhe sensuale në lidhjen tuaj. Partneri do ju ofrojë mbështetjen e tij. Ju beqarët duhet të përgatiteni për një lidhje serioze këtë javë. Më në fund, as ju nuk do të jeni më vetëm. Kujdes nga pamaturia në sektorin financiar, sepse problemet që mund të lindin do të jenë shumë të vështira për të përballuar. Shëndeti do jetë në përgjithësi i qëndrueshëm, por her pas here do ndjeni edhe në ankth. Saturni do t'ju bëjë të reflektoni mirë para se të merrni një vendim në punë. Puna do të ecë para dita ditës. Edhe kolegët do t'ju përgëzojnë sinqerisht për arritjet.